Kryetar, këtu jemi në vend depozitimin ekzistues të... Këtu është vend depozitim 30 vjeçare. Para 3 vite. Për 30 vjetësh jam hedhur vetëm këtu. Para 3 viteve ishte gjithë një mal i madh me mbeturin. Bëmi ndërhyrje riabilitim total. E mbyllëm komplet si vend depozitim këtë pjesën këtu dhe e mbuluam gjithën dhe kemi filluar dhe pjesën e mbjelljes pende. Të njëjtën gjë do bëjmë edhe pjesa e tjetër. Do të riabilitohet e gjitha, do ta mbushim gjithë pjesën me pemë të ndryshme, akacie, pemë dekorative. Këto janë pemët që kanë filluar fidanet që kanë filluar të mbjellen tani. Aktualisht janë rreth 2000 që do të mbjellen këtu. Një masakër mjedisore që kur ne kemi gjetë herën e parë këtë, në momentin që futëm ekskavatorët kishte gaz, lënd helmuse kur e hapëm që e bëm riabilitimin e parë, por para 2 vitesh e gjys. Dhe se u bë riabilitimi, u qetësu, këtu ka qenë një perde e madhe tymi re që përfshin dhe gjithë njësi nga administrative komisie dhe gjysmën e qytetit Burrelit gjatë gjithë natës. Do të thonë njerëzit ngriheshin nesër mëngjes me tymin e plerave qytetit dhe një mori qemsh. Të paktën mbi 2000-3000 qen që rrinë derë për datë. Ku ishte një katastrofë mjedisore. Tash i është bën një riabilitim që shpresojmë që deri në fetor nëntor nga 2000 i bën 4000 rrim pemë. Rehabilitohet e gjitha. Kemi një sfidë shumë të madhe, që është se kemi vetëm në bashkinë e Burrelit e kemi në gjithë Shqipërinë. Se ne do vazhdojmë të konsumojmë. Sa më shumë konsumojmë, më shumë mbetje prodhojmë. Pyetja është, ku do shkojë gjithë ky volum mbetjesh? Do ta mbushim Shqipërinë me letfille? Nuk mundemi. Atëherë e vetmja rrugë që të ulim volumin e mbetjeve është ndarja e mbetjeve në burim. Duam s'duam, ne të gjitha bashkitë duhet futen në këtë logjikë të menaxhimit mbetjeve. Që qen fillim, që ke qytetarët duhet të ndajnë veç mbetjet e riciklueshme, letra, plastika, metalet dhe veç ato që janë pastaj për t'u zgjësuar në pikën fundore. Madje, duke qenë se kemi edhe zona rurale, siç kemi në qarkun tuaj, do duhet që të ndajmë edhe mbetjet organike, të cilat kompostohen dhe ripërdoren përple. Mendoj që kjo është arrihet, sepse ne si bashki kemi bërë një marrëveshje në bizneset, ku nuk i lejojmë që, jo i lejojmë, kemi gjetur mirë kuptim që pas orës 8 darkës gjithë mbetjet që kanë nëpër biznes i hudhin në kosh dhe pjerë. Okay. Pas orës 20:00. Kjo bën më eficient edhe pastrimin, por kjo bën i nxjerrin edhe me qese, të gjithë me qese, por kjo bën edhe që koshat mos mbushen edhe mos u shërbejnë qytetarëve, banorëve, familjarëve të zonës. Në fakt, një nga mënyrat më të mira për të parandaluar që atje ku kanë qenë hedhur mbetje të mos përsëritet më, është mbjellja e pemëve sepse është një pengesë. Po. Edhe vizuale, po edhe fizike. Mirë se u gjeta. Përshëndetje, si jeni? Si keni qenë? Mirë? Puna mbarë. Do ketë veshje me gjë membranë, do ketë veshje në skarpatave, ka kanal me beton rreth rrotull që të ndjell ujërat si përfaqësorë dhe t'i largoj, ndërsa mbetjet që ujërat që rrjedhin nga vetë landfilli depozitohen në një vend depozitim betonit i siguruar, okay. I cili funksionon. Dhe... Po ajo që është e rëndësishme është këtu e para puna që ka bërë bashkia për mbledhjen e gjithë këtij mali të tmerrshëm me plera që ka qenë, që ka qenë një ndotje e helmuse e kancerogjene për gjithë qytetin ka marrë fund. Po mbillet me pemë dhe po japim zgjidhje pastaj vazhdimësisë së menaxhimit të mbetjeve për vitet që vijnë derisa të kryhet investimi i madh që kemi planin me Bashkimin Evropian për krijimin e landfillit për qarkun e Dibrës dhe të Kuksit. Kështu që besoj që jemi në rrugën e dur, por edhe për t'i dhënë qytetarëve shërbimin e dur. Gropa me thellë parashikon gjithë prurit që do kenë këto lidhje me një prur pesëvjeçare. Në bas të logaritje dhe studimit që a banë në atë kohën kërë a ba projekti, në 2019, është logarit paga shumë që mbetjet që vinë janë afërsisht 0,7 kg për person në bitë. Dakord, kështu që është bërë logaria për 5 vjetë e konsumit. Është landfill sanitar, me fjalë vend depozitimi sanitar, që parashikon vetëm gërmullimin e medjave jo të degradushme, me fjalë jo inerte, jo materiale industriale etj. Parashikon mbetjet urbane nga restorantet, nga shtëpijat, okay. Nga kopshtet, pemë, kësi gjarësh me fjalë, okay. Po
edhe 1% të vogël tekstilesh, xhami dhe plastike. Dakor. Jo më shumë se deri në 6-7%. Kaç e ka rregulli okay. Dhe kaç ka parashikuar në fillim. Okej. Okay. Patronat tonë. To janë të bashkisë. Bashkë. Përsa kanë të hesh po bëhet është aty poshtë. Investimi që bën ministri. Okej. Kjo e tëra do, kjo e tëra do sistemohet, do mbillet. Do sistemohet, do mbillet. Do kalojnë gjendje kështu, do bëhet një pyll i lezetshëm i bukur. Okej. Okay. Edhe do ketë më fare mbetja asgjë këtu. Nëse mbetet pastaj do të hidhet tek pjesa e që po bëhet me membranë, me gjithë. Bravo. Kush po ta shikojnë? Po. Tu po ndartohet edhe depozita e cila do mbledh shllumi. A, kjo do t'jetë depozita? Depozita është e madhe, do qohet edhe qikë shumë. Po? Edhe është i mledhë shlumin, me fjallë mledhë metjet, rjedhjet që vinë nga lëndë qyri. Rjedhjet e lëndë këta? Është totalisht izolum, me okay. Gjohë membranë. HDPE që edhe o... Okay. Ma është një membranat më të mira që është. Dhe një okay. Si depo dhe ujtis, depo dhe ujtis. Po, ashtë një ti parin. Një ti parin. Kryohet një diqka e mbyllë fare dhe metjet depozitohen edhe mbullohen pjesë-pjesë që mos ketë nevoj, ka dhe një rrethim që nuk lejon kafshet e vogla, qajt, macet e këto që të futen, po. Edhe të shpërdan me fjallë, edhe okay. Këto bakti dhe këto, është ka dhe rrethimin për kacë